Haj më k***ave, mu lidh mu së më hakëja. Mos i përzini kabllat. E ftoj produksionin me sinqeritetin më të lartin, nëse doni edhe ju bënja një tag atij produksioni, në prime-in e ardhshëm mi nxjerr veç momentet më të këqija të banorëve që i kanë, mi ju tregu sa të degraduar dhe sa poshtë e kanë pru nivelin e debatit, nivelin e diskutimit, mënyrën e qasjes, çfarë do fjale që i nxirrin, janë histerik, dramatik, të denigruar, fjaloret që, okej, e kuptoj, Big Brotheri nuk është emision edukativ, e kuptojmë këto që është, na bari nuk hajna, po në fund ditës na leni të shohim diçka më re burr, ta shohim një strategji, ka nevojë produksioni mi jep loj, ku janë ata njerëz që punojnë, a marrin rrogë, mos jap, na lëni rrogën që aty që bëjnë loja, na lëni rrogën, mos bëni ai gare o burr, po një të paktën një lojë, një diçka jepe, kape, jepe që aty do shërita, le të marrojnë farë dhurate për Krishtlindja, për Vitria, le ta stilisim bredhina, le ta bëjnë një diçka, le ta knojnë një kongë, le të bëjnë këngëtar të bashkë, ky profesori sa fol fjalë të lishta, le të çohet, le t'ja jep një teksa, një diçka drejt që e hon këto bursën e ti e portosh kjo, ç'a është kjo kështu? Bëni më diçka, ndërhyni, o produksion, a ekziston, a e keni lon, pshurën të le të hec qysh hec.